tek ai fukaralleku i madh që ka ekzistuar për 50 vite nën komunizëm dhe pas rëmjes të komunizmit këtu Bibël, Kur'an, Zota dhe është bën paroja. Edhe politika, edhe paroja. Kështu që shkojnë shumë mirë bashkë këto dy janë mes vetë dhe nuk i kanë ngacmuar edhe pse e kanë ditë se çfarë po ndodh pas kush nuk ka psu. Patjetër, ka shumë faktorë që kanë ndikuar në këtë situatë. Unë besoj gjithsesi që para vitit 92, në kohën e komunizmit, përgatitja e profesionistëve ndoshta ishte më e mirë se sa sot. Sepse ndërkohë që përgatiteshe me një ideologji, nuk të jepej diploma për shkak sepse ishte miku i dikujt. Pra, kishte një farë kërkese dhe llogaridhënie në marrjen e asaj diplome. Nërko që sot ka degraduar në të gjitha nivellet, ne sot si shtet nuk prodhojmë shkencë, po kemi numër më të lartë universitetesh për banorë se sa Britania e Madhe që është lider në shkencë. Ne si shtet nuk prodhojmë shkencë, por kemi gati 3.000-4.000 me tituj profesor, të cilët po të shikosh rrogat nuk janë tula. Një profesor sot në Tiranë, ose në Shqipëria, në Korçë, apo në Gjirokastër ku punonë, merë mbi 12 euro në muaj, për ndërkohë nuk prodhon asnjë gjë, madje ja u bën dhe të rinjve jetën shumë të vështirë. Dhe kjo për shkak sepse sistemi arsimor, sikurse e përmendi Migeni, është parë si një vadër për të thithur militant, për të mbajtur pushtetin, dhe në këtë në mënyrë nuk është parë si një sistem që është motor i zhvillimit ekonomik, politik të vendit. Dhe po të shikosh ajkën e arsimit në Shqipëri, që është Akademia e Shkencave, ne drejtohemi nga një person i cili nuk ka aktivitet shkencorë, që është Skënder Gjinushi, gati 70%-80% dhe antarëve të akademisë nuk kanë asë një produkt shkencorë, po i quajmë shkencëtar dhe ju javim një rogë. Unë po shikoj dhe së fund një listën e shkencëtarve me shumë impact në botë që jepet nga Elsevier dhe Universitetet Stanford. Universiteti Prishtinës ka 2, Universiteti Tiranës nuk ka asnjë, ndërkohë që Greqia për shembull ka 90, dhe kjo tregon shumë për nivelin ku ne jemi me arsimin dhe se sa duhet punojmë dhe të investohemi me qëllim që ndryshojmë gjendjen. Por nuk pati, si thua, në mendimin tim, një veting akademik për të diferencuar profesorin që e meriton atë titull nga ai që nuk e meriton, dhe nga ana tjetër një mbështetje apo një reformë ekonomike për shkak sepse ti nuk mund të zhvillosh shkencë pa para. Ne sot universitetet i kemi një gjendje gjimnazi. Një mësues në gjimnazi jep mësim, nuk prodhon një uri të re. Njëtën gjë bën edhe një profesor në universitet. Ndërkohë që diferenca midis universitetit dhe gjimnazit është universiteti prodhon dije, pra nuk ripërsëri dije, ndërkohë që gjimnazi ripërsëri dije. Dhe ne sot nuk e kemi ndarë universitetin nga gjimnazi. Vazhdojmë të jenë të vazhdimësi njëra tjetrës. Shumë faleminderit Taulan, profesor. A ke diçka që ke dashtë me thonë, unë e kam harru me të pytë? Jo, unë mund të konkludoj këtë gjë që thasht tash në fund. Ky skandal, po themi, ka ndodhë të kujzdojmë, po kujzdojmë nuk ka qenë i tijo. Esë nuk është bërë fjallë. Po, mirë përre që më the, me studentët që kanë baruar, që kanë qenë të registruar regullisht, nuk kanë pëse të kemë frikas, nuk kanë pëse vjetë diskutim diploma që kanë marë, i kanë të regullëta. Nuk besoj, dhe më thamë, në djenin time dhe në perceptimin time dhe në binin time, të ketë asë një diplom falso të lëshuar nga ato që janë diplomat regullëta. Asë nga këta, përnër. Ta kanë gjetur një mënyrë këtej, si me thonë, nga Italia, këto gjera bisedat e prodhimet e këtyre, si e konceptoj unë, së nuk e kam e tu, për kërë e më të nëzirë, janë bërë në Itali, me italian, me qytetarë të nëryshëm, me shqiptarë që banojnë Itali, dhe nuk më rezulton që të ketë asë një shqiptarë që banojnë në Shqipëri. Se nuk hynë punë kjo, se po se futi me vula, po stile vërë që të ngatrojnë atë dokumentat, nuk del gjë. Në kriminalistik thuhet që kur thehet një bank, kur plaçkitet një bank, nuk është qëllimi finali policisë me e zbulu hajdutin kryesor. Për shkaku i thyrjes të bankës zbulohen 100 hajni tjera. A mund tjetë ky shembul i keq si sebep që prokuroria të shkoj dherën fund edhe Ministri Arsimit bojnë një kontrol
vërtet të rrept kolegjeve private shumë shkurt. Besa që po, besa që po, është. Miguel? Është po. Absolutisht që po, jo vetëm universiteteve private, po edhe universiteteve publike, ka plot deg, gjepa, drejtime, departamentet të cilat ju marin parat fëmijëve të këti vendi, ju marin kohë, ju marin dhe të ardhmen. Unë doja vetëm të citoja një element interesant nga smoj pyetja që i bët Taulantit për rilidhjen me starsimuarve dhe ata që janë sot, ka një krim letrar shumë interesant Lazgush Pogradeci, vdekja e nositit, është një shpend i cili mundohet të marrë nga trupi vet, duke mos gjetur asnjë gjë për ta ushqyer, fëmijët e tij merr nga trupi vet për të ushqyer fëmijët. Ajo çka po ndodh me vendin tonë është që ne po ushqemi me mishin dhe me materialin ton, duke ditur që para 15 viteve ne kishim 70% të popullatës analfabet në klasat e 9-ta, ndërkohë që ata sot mund të jenë bërë drejtues shteti dhe ata mund të jenë bërë janë akomoduar në administratën e vendit ton dhe një analfabet funksional do të thotë që ai e kupton, ai ti ja tregon problemin, po ai nuk e kupton. Ai e lexon problemin, po nuk e kupton. Sot mund të kemi ministra, zëvendës ministra, drejtori institucionesh, ose nuk do ta kuptoj, nuk është puna nuk e kupton. Po do nuk do ta kuptoj. Pamundësi për shkak të dëmtimit të sistemit, kam pamundësi objektive për të kuptuar situatën. Dhe ne jo ndonjëherë pa arsye ndodhemi përpara një zyrtari që ja tregojmë që ligji na jep të drejtë, po aty është dikush si pemë që nuk ta jep. Ose në Ministrinë e Arsimit është dikush që e lexon raportin, por nuk mundet ta kuptoj. Falënderit shumë të treve që ishte dëgjuar që naftove tek zona 0 dhe nga biseda e sontme kam nxjerr një konkluzion. Tash po e kuptoj arsyen pse kryeministri Edi Rama vën në përposte njerëz totalisht anonim. Që as kush nuk ja din biografinë e tyre, mbase nga friga që mos po i del ndonjë skandal që as zbulon Taulanti ose ju. Kështu që më mirë thot ti marrë kësi anonimusa që si një asë ma holla vetë asë ashensori ku jetojnë. Falënderit shumë. Edhe do jemi prapë, do shkemi prapë se do vazhdojmë me temën e arsimit. Vetëm pas pak do trajtojmë largimin masiv nga vetëvendosja në Kosovë dhe një bisedë ekskluzive me ish ambasadorin tonë, Arber Vllahiun, rreth aktualitetit në Kosovë. Vetëm pas pak.